E dim se shumë persona kanë probleme me lukth, ne kemi zgjidhjen e cila është gastrobalanca, e cila ndihmon për thartira, vjellje të shpeshta dhe për refluks në lukth. Përshëndetje miq të emisionit 05, jemi këtu në Kaçanik në dyqanin e Leila Shop, i cili na ofron disa produkte bio. E kemi këtu vajin e farës së zezë, të cilin dyqani i Leila Shop e shtrydh vetë me presion të ftohtë që është 100% kualitet. Vaji i farës së zezë ndihmon diabetikët, është antibakterial, më rrit imunitetin dhe shumë dobi të tjera. Po ashtu vajin e farës së zezë e përziejmë me vajin e arrës, i cili ndihmon për fëmijët që nuk flasin me kohë, zhvillon trurin dhe është për persona me autizëm. Po ashtu kemi vajin e farës së kungullit, i cili ndihmon për persona që kanë probleme me prostatën, urinimin e shpeshtë, djegësimin gjatë urinimit dhe infeksionet. E dim se shumë persona kanë probleme me lukth, ne kemi zgjidhjen e cila është gastrobalanca, e cila ndihmon për thartira, vjellje të shpeshta dhe për refluks në lukth. Vazhdojmë te pjesa tjetër, të cilën e kemi ilaç për hemorroide të mbrendshme dhe të jashtme, i cili përgatitet në kushte shtëpiake dhe ka pasur shumë efekt për të gjithë klientët e Leila Shop. Përveç produkteve bio, dyqani Leila Shop ka dhe disa prej parfimave për meshkuj dhe për femra, të cilët e mbajnë erën shumë gjatë, edhe e pas kanë erë tepër të mirë. Për krejt ata që janë të fiksum mbas aromave të parfimave, mundeni me ardhë te dyqani Leila Shop në Kaçanik. Miq të emisionit 05, do ishin disa produkte bio që gjenden në dyqanin e Leila Shop. Për më shumë mund të vizitoni dyqanin në Kaçanik ose të bëni porosi online përmes rrjeteve sociale. Leila Shop porositë i dërgon në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni.